Jemi gati. Atëre, pas një mbledhje të gjatë, fatkesisht, opozita është parlamentare, ndodhet në të njëjtat qëndrime blokuese, me qëllim të vetëm, blokimin ose të kushtetutës, ose blokimin me çdo kusht të implementimit të kushtetutës, bazuar në 2-3 kërkesa të saj të natyrës politike. Së pari u konstatua fare qartë që amendimet kushtetuese dhe vet ata, dhe nga përgjigjet e ekspertëve, por dhe vet ata nuk japin asnjë argument për te kushtit të panegocueshëm që thonë që ne duam që koalicionet të jenë në formën siç janë dhe nuk duam asnjë gjë tjetër. U konstatua që amendimet kushtetuese nuk pengojnë as çështjen e hapjes së listave 100% për mënyrën si janë formuluar, dhe dyta, as çështjen e koalicioneve para zgjedhore, të cilat janë çështje që rregullohen në kodin zgjedhor. Partia Demokratike ka thjesht qëllimin e bllokimit, taktikës bllokuese dhe zvarrjes për të bënë sa bërë të mundur këtë arritje tashmë që dhe vetë ata e pranojnë dhe kërkojnë dhe e quajnë si arritje. Nga ana tjetër, opozita jashtë parlamentare ka ofruar kompromis. Opozita parlamentare. Majoranca ka ofruar kompromis edhe sot me qëndrimet e saj nisur nga deklarimet e tyre publike. Ata janë fatkesisht e njëti qëndrim që rrin në të njëtën në të njëtin pozicion. Atëherë kompromisi është bazuar në të deklarim publik që ata kanë bërë, që thonë, shqetësimi jonë nuk është çështja e hapjes listave, sepse ata e pranojnë që asgjë nuk e pengon hapje listave me formulimin kushtetues që është, por kanë çështjen e koalicioneve. Ju kemi thënë, të zgjedhin një model se si paraqiten listat e kandidatëve në koalicione zgjedhore, të vendeve që kanë sistem proporcional rajonal dhe këta vend ta zgjedhin nga hapësira nga Vancouveri deri në Vladivostok. Pra gjithë hapësirën e OSBE-Odirit. Do të thotë çdo shtet i kësaj hapësire që ka sistem proporcional rajonal dhe që njeh koalicionet, të zgjedhin modelin se si formohen ato koalicione. Një model është dhe më shëmbulltu nga vetë Partia Demokratike në debatet që kemi pasur, ka qenë Letonia. Në mos Letonia kanë thënë Holanda dhe Holanda. Pra të gjejmë një model të një vendi perëndimor në këtë hapësirë që unë fola që ka sistem proporcional rajonal dhe ne jemi të gatshëm edhe me mbështetjen e ekspertizës së dit ta formulojmë në atë mënyrë koalicionin. Pra, koalicioni lejohet, koalicionet janë çështje që rregullohen në kodin zgjedhor, formulat e koalicioneve dhe le të marrim një model të një vendi të hapësirës së OSBE-Odirit siç unë thash. Kështu që kjo është formula e kompromisit dhe është publike, është formulë e thënë publike. Do të thotë që ne jemi dakord çdo vend i hapësirës tash ose bëj Odir ku përfshihet çdo shtet që ju mund të pyesni, shikoni hartën, vini gishtin që ka sistem proporcional rajonal, le të zgjedhin formulën për koalicionet që shkoni në mënyrë kategorike formulën se si sot janë koalicionet. A është e vërtetë se Partia Demokratike se ju dilni humbës si Partia Socialiste me këtë formulë? A është një arsye vërtet se kanë bërë kjo? Kjo nuk është fare arsye dhe unë nuk e di se si bën llogarit secili. Kur kemi një ndryshim të mënyrës se si paraqiten deputetët tashmë me listat hapur, ne do marrim një model i cili e njeh këtë. Prandaj thash, një model i vendeve të OSBE-Odirit, të cilët kanë formulën e koalicionit që paraqesin kandidat, regjistron kandidat që përfaqësojnë koalicionet e parti, le të gjejmë atë formulë. Dhe në fund fundit thash, Partia Demokratike ka dhënë disa shembuj, ka dhënë Letoninë, ka dhënë Hollandën. Dakor, le të marrim atë. Pra le të marrim model të këtyre vendeve thash. Le të marrim një vend të OSBE Odirit dhe me ekspertizë dhe ta implementojmë. Kaq këtë po themi. Tashi parlamenti dhe aty u konstatua parlamenti nuk ka bërë asnjë gabim nga pikpamja ligjore. Të gjithë procedurat janë ndjekur në rregull, mbi të gjitha referuar dhe shqetësimeve që ka pas opozita jashtë parlamentare për frikën për mënyrën si ishte shkruar dispozita fillestare që ndaloheshin koalicionet në kushtetutë. Parlamenti ka reflektuar. Do thotë që mundësit janë. A kemi mundësi për kompromis? Në kodin zgjedhor, hajde të gjejmë kompromisin. Ama të zgjedhim model, se nuk janë siç më intereson mua tani, apo siç i intereson dikujt tjetër më vonë. E rëndësishme është të gjejmë një model të një vendi me sistem proporcional rajonal me listat hapur, ne do të jemi të gatshëm ta implementojmë
mënyrën se si formohen koalicionet aty. Kjo është formula e kompromisit dhe deklarimi jon publik që adreson se kush është shqetësimi i opozitës. Një, e para thot, kam hallin që a e mundson formula kushtetuese hapjen e listave? Po, edhe ekspertët e thanë dhe gjithë përfaqësuesit në këshillë politike asnjë thoshte nuk e mundson. E dyta, a lejohet gara me koalicione? Po, më po e them publikisht, gara me koalicione lejohet. Kur lejohet, do ta rregullojmë në kodin zgjedhor sipas një formule të gjithpranuar që do thotë formulë që ka një model, pra kur them gjithpranim dhe model të mbështetur në një nga vendet ose bejodirit që ka sistem proporcional rajonal pas. Ka dhe një shqetësim të ndërkombëtarëve, të cilët shprehen se çdo ndryshim i kushtetutës më pas do të ketë reflektime në kodin zgjedhor, duhet bërë në bazë të një konsensusi dhe gjithëpërfshirje. Në rast se ju miratoni ndryshimet kushtetuese të enten pa konsensusin e opozitës jashtë parlamentare, apo rrezikojmë marrëveshjen e pesëqeshorit? Kjo është marrëveshja e pesëqeshorit ka kaluar. Marrëveshja e pesëqeshorit kishte të bënte me çështjet e administrimit zgjedhor, sepse ato kanë qenë dhënë themel shqetësimeve të Partisë Demokratike. Çështjet e administrimit zgjedhor nuk u arritën të zgjidhen sipas rekomandimeve të Odirit. Për çudi sot na u kërkua Odiri, por për aq kohë sa e kërkonim Odirin e mbajtëm larg kur vinte puna për çështjen e komisionerëve. Aq më tepër që sot keni parë dhe mediatikisht që komisionerët partive janë provuar që kanë tjetërsuar vota, pra të gjitha partive, dhe kjo është shumë për të theksuar. Do thotë që skema që ne kishim në fillim të propozuar me administrat të pavarur zgjedhore, të paemëruar nga partitë është gardiane më i mirë dhe për PD-n dhe për LSI-n, edhe për Partinë Socialiste. Nga ana tjetër thash, ndryshimi kushtetues që të gjithë palët e pranojnë që nuk sjell pengesë, qoftë për koalicion, qoftë për hapjen e listave, të kemi mundësi ta shkruajmë në kodin zgjedhor sipas një modeli, se ka rëndësi modeli, jo të vimë me lista të dëshirash, modeli. Kush është modeli? Për shembull, në debatin që kishim për kodin zgjedhor, në marrëveshjen e pesëqeshorit, shkuam te modeli i vjetër. Modeli është ai. Pra ishte modeli i vjetër që ata merrnin garanci. Po pra po, po tashi me listat hapura, të thash kur them model le të gjejmë një nga vendet e hapësirës së OSB Odirit. Po Kosova se për Partia Demokratike prezantoi dy ditë më parë një fletë votimi tip që është zbatuar në zgjedhjet në Kosovë për të kundërshtuar atë çfarë deri më tani majoranca ka thënë se nëse do të shkojmë me koalicione parazgjedhore si aktualisht dhe me listat hapura do të ishte një libër. Për t'ju përgjigjur kësaj gjëje, po ti kujton se problemi është fleta votimin këtu? Këtu është problem principal. Problemi principal është fleta votimi është problem teknik. Sa më shumë subjekte, aq më shumë do konfuzohen zgjedhjet. Kjo dihet. Po ky është problem që është çështje teknike. Këtu kemi problem principal. Tham koalicion sipas një modeli të vendeve të OSB Odir që kanë sistem proporcional rajonal. Fleta është çështje tjetër. Tu po flasim për parimet e formimit të koalicionit. Po listat e pjesme do të gjithmonë të kush model? Thash, listat e pjesme dhash përgjigjen, thash, minimumi 2/3 do të thotë që hapësira kushtetuta lejon. Po gjithmonë bëja kundër politikë, mund të rrezikoj votimin, me qënë se janë listat deputet? Pas për